Mirëmbrëma. Ilirjan Celibashi sot ka treguar se është njeriu që njeh më mirë vetëm zgjedhjet, por dhe kontekstin politik në vend dhe merr gjithmonë vendime të drejta. Ai sa sot, megjithëse ka marrë një vendim kundër foltorës, nuk është kundërshtuar nga Sali Berisha. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i dha të drejtë Partisë Demokratike dhe jo foltorës. Por i bëri thirrje ndërkohë Luli Bashës që të zgjohet nga gjumi dhe të vijë të firmosë formularin në komision dhe sa autorizimi i tij për Alibeajin nuk vlente nga ana ligjore, duke i dhënë si gjithmonë atij kohë 2 ditë që të zgjohet, të krijet dhe të firmos. Por çfarë ndodhi? Një prezidentëve të Bashës reagoi ashpër duke thënë në formë thuajse ultimative mandatën se zoti Basha nuk do të firmos asnjë dokument tjetër shtesë në KQZ. Paralajmërimi i dytë lidhej me mundësinë e apelimit në kasë të vendimit të Celibashit. Bila avokati i PD-s paralajmëroi dalje nga KQZ-ja në orën 6 pasdite sot, por vetëm 5 minuta para orës 6 lajmëruan se e anulluan. Si duket e kuptuan që Celibashi nuk ishte marrë në një vendim. Thjesht e kishte shtyrë 2 ditë. Thjesht kishte favorizuar Lulin edhe një herë. Ashtu siç kemi bërë të gjithë ne në fakt me zotin Basha. I pari që e favorizori ishte Berisha, pastaj edhe Rama, pastaj edhe ne në fund e amerikanët. Po përse nuk zgjohet Luli Basha? Përse ai nuk shkon dhe firmos formularin në KQZ? Një formalitet banal, por që në fakt zyrtarizon divorcin e PD-s me Berishën. Apo paralajmëron kjo një bojkot të dytë të Bashës sërish për zgjedhjet lokale si në 2019-ën? Cili po përfiton më shumë nga kjo situatë? Rama sigurisht, por është ai vetmi? Meta patjetër, pasi pa PD-n në përkëmbi mbetet më shumë vota të lira për të rrëmbyer. Por ajo që të bën përshtypje në këtë orë të fundit është se kandidatëve të foltorës në Elbasan po u vjen papritur një mbështetje nga njerëzit e Partisë Demokratike Zyrtare, nga qendra dhe deri në bazë si sot në Elbasan. Dhe pikërisht kur menduam se Partia Demokratike dhe Berisha u ndan, mos vallë po del në sipërfaqe një tjetër pazar i ri mes Vulës dhe foltorës. Kjo përgjumje e Bashës, a mos është vallë e qëlimt, dhe a mos po çon sërish benzinë në serbatorin që ne mendojmë në të tharë të makinës politike të Sali Berishës? Këtyre pyetjeve do mundohemi të gjejmë përgjigje sonte. Sigla.